Dhe thuen nga të tëra, dëgjohen nga të tëra, por ajo që është më shqetësuesja për sa më takon dhe për sa në takon, është se nuk flitet dhe nuk komunikohet dhe nuk diskutohet për punët e Shqipërisë. Po përkundrazi, punët e Shqipërisë identifikohen vetëm me një luftë mizerabël politike dhe me një përpjekje të vazhdueshme të kujdo që është në anën e kundërt me ne që qeverisim Shqipërinë për të bërë çmos që punët e Shqipërisë të mbulohen me ziftin e dëshpërimit të tyre, me baltën e të gjithë urrëties, mllefit, inateve të tyre. Shqipëria ka probleme, patjetër, ne kemi shumë punë për të bërë, padyshim, jo çdo punë e kemi bërë si duhet dhe sa duhet, kjo nuk ka diskutim, por ama Shqipëria punon dhe punët e Shqipërisë në tërësi janë në vijë. Ashtu sikundër, dhe e mbyll këtë shënim, është në vijë procesi më i rëndësishëm historik i antarësimit në Bashkimin Evropian, me negociatat që vazhdojnë dhe në ndërkohë që gjithë sa thash, kur vjen puna dhe negociatat, lidhet me gënjeshtërën e madhe se ato janë bllokuar,